An Raime, poezi nga Atzef Plumi. Sa është fjala për anrat që shohim në gjumë, sa pamje shpartale, skelete pa brumë, fluska sapuni me shkumë. Kam fjallën për anra dishire gjatë dite, që t'hellin menime vite me vite. Njësëm unë e di se njerëzit këtë anër ma quajnë utopi. Mbarë token e du si fushën, si malet, livallë që nisun me lullet e lajlet, ku delet t'kullosin qeta, pa frikë, nga bishat e egra si gjemnoj e lik, ku bleta zukatse të bajnë mjalti nërhoje, që njerës të mërsohen goj për goje. Du ajrin e pastër, pa ty me pamjegu, ku synit shikoj gjithë shkafen me regu, ku në qildin e kaltër të ketë pluma për her, pa ju vërsul flakurim noj skifter. Du njerëzit, du popujt bashkum uni, me i sunimtare mretnesh, dashni. Këtë anër ka pa shumë kush para meje, në epokat e tjera, gjdo kom e gjdo feje, edhe prapun e di, se u vun vullën e zes, utopi. Arsyja dhe zemra njërzore, që në kohënat e lashta antike, anërune për një republik platonike. Tiranët gopçarët, një kaste, një dore, mi emnin javun edhe kësaj, utopike. E zvoni në epokat e reja, pa pra në shkreti, shungulloj për sritun një za. O njerës, ju vlazën jenit tanë, ju gjithë këtë toke keni për nanë, por mretënt, fisnikt, kalorsat barbar, kur nuk pranun t'jen njerës të barbar. E di se në këtë tokë ka dimna e pranverë, e di se mi tokë ka pluma e skifterë, e di se mi tokë ka ujsh dhe dele, ka pasanik e kam zbathën me zhele. Por, këtë se kuptoj, pse në tokë sunon dhuna, forca shtazore, jo menja, jo puna, se ma dashunis si lanë kërkun ven, a thu se njerëzit janë gjithë pamen. Spat bota njerëz të menshëm, pat, po si spat, por okjen të plakun, o të vorfen pa fat. Pranaj, unë e duat anërën e mirë, që njerëzit dikur, me hirë o pa hirë, do rëzojnë për mysin kultin e dhunës, instiktet shtasore të mniset furtunës, dhe në vendin e tyne do vehet mirësia, menja njerëzore, zemra e dashunia.